Unë jam Jusuf Hoxhovi, i lindur me 4 gusht 1946 në Pej. Gjithë shkollimi im ka vazhdu duka gjenë në Gjakov, studimit i kom përfundu në Prishtinë. Jo marrë me gazetari, me letërsi dhe historiografi, dhe gjithë angazhimi im lidhët me qenjen kulturore dhe identitare dhe historike tonë. I ndërruar zoti Buxhovi, mirë se vini në emisionin autor. Një emër shumë i njohur për gazetarinë kosovare, korrespondenti ka hershëm i rilindjes në Bonë. Njëri i dhënë mbas letërsisë, nga dora juaj ka botime pafund dhe një libër të mrekullueshëm që ka njohur vetë dhe ribotimin e 10 për Gjon Kazaz. Dhe mbi të gjitha dhe një historian i njohur, cili keni dedikuar Kosovës një histori gati korale. Na thoni diçka, për çfarë do doni të mbaheshit mend më shumë në Kosovë? Si gazetar i mirë, si krijues i mirë, apo si historian? Ju faleminderit më së pari për ftesën dhe për moshën e nder që jam në një farë mënyrë në piqendër të shikuesve shqiptar, televizion shqiptar ka opinionin e vet ka hershëm, dhe kjo gjithsesi e plotëson atë që na duhet të njihemi më mirë me veti. Kjo njoftje është kulturalisht më së pari për me kalu të të tjerë që politika për ditë i rrah. Unë mendoj se e thatë edhe ju, unë jam një krijues shumë dimensional, dhe thotë, filloj për publicistikës, letërsisë dhe historiografia, të unë thuj se cila ka vendin e vetë veçantë, dhe nuk di, po që se do të përcaktosha, ka do t'ja maja, dhe më thonë, se cila të unë e ka lujtë një rol transishëm, do thotë, gazetaria në kuptimin e një dinamikës se përfshimjës në gjarëve, ajo që një gazetari profesioniste që varë ka qenë vite 70-80 në Jugoslavi, ku edhe rilindja ka qenë në atë bashkësin e shtypit Jugoslav, po dhe Evropian. Letërsia po ashtu është një tishka që vetë vetiu ndërlidhet me gazetarin dhe spoku me teknikën e shkrimit e këto. Dhe letërsia rëndo me shfrytëzon dhe disa postulatët e gazetarisë veçmas shpejtësinë e shkrimit, hapsinën, informacionin e tjera. Ndërsa historiografia është si rezultat i këtyre dyjave tona. Do të thotë një krijues i cili ka vokacion gazetarin ku bëjnë pjesë edhe jeta shoqënore, jeta kulturore, edhe jeta politike, atëherë gjithsesi në rrugën e matutjeshme, do të thotë hulumtimit, pa tjetër se ndërlidhet edhe me historiografinë. Keni qëndruar për vitet e tëra në Gjermani si korespondent i rilindjes. Realisht, çfarë i dha Gjermania zotit Jusuf Buxhovi, përsa i përket formimit, përsa i përket sistemit të metodologjisë dhe strukturave të tjera? Gjermania për mu paraqet një faktor shumë transishëm të emancipimit tim profesional, intelektual dhe njerëzor në përgjithësi. Ne dim se Gjermania si shoqëni është një shoqëni e cila është ndër më të organizuarat, po edhe në kuptimin intelektual dhe kulturor është një popull i cili ka kriju filozof, ka kriju poet, ka kriju mendësi dhe në njëjtën kohë ka kriju dhe njënin për rregulla më të mëdha shoqënore dhe politike. Prandaj për mua Gjermania ka paraqit edhe një mundësi shumë të madhe që të jem pjesë e këtyne vetive. Dhe si gazetar, natyrisht, unë kom shku herët e tjetë, diku ka mesi viteve 70-a, kom qenë korrespondent i parë rilindjes në atje. Ka qenë një kohë kur rilindja kishte një koncept që të ketë korrespondent. Kudo që ka politika dhe borba e Beogradit, kanë qenë bardhëset gjuhëse për kratë të dyjat. Dhe kjo ka qenë një qasje politike, politika e vitë Kosovës, cilët ma 76, dhe thotë, kur Kosova fitoj të statutin e njësisë para barë federative dhe ishte në atë sofrën e tërshës që mund thotë në gjitha kuptimit, atëherë ishte edhe qëndrimi i politikave të Kosovës që
edhe gazetaria jonë të jetë prezente kudo që janë tërshja tjetër Jugoslave. Ishte fat që juve u punësua tek Rilindja dhe ishte fat sërish që ju zgjodhën si korespondent në një vend huaj. Po të them drejtën, ai ka qenë një fat i madh. Rilindja ka hapë një konkurs të mbrëmshëm për korespondent në Gjermani, unë e kom fituar atë konkurs. Kom pas një honi bukur të mirë, gjuhës aso kohë, një lidhje po ashtu dhe shpirtënore, intelektuale me letërsinë gjermane. Dhe për mua ka qenë një sfidë jashtëzakonisht interesante që shkohet në Gjermani. Dhe kështu kom shku në Gjermani, kom qenë relativisht i ri në kuadrët aty në 8 gazetarëve të tjerë Jugoslav, 30 vjeçar kom qenë, dhe tjesh në rrethana tila, dhe thotë në Gjermani, një gazetar i Rilindjes, ku për herë parë shkohet atje, ka qenë një përgjësi shumë e madhe. Ju raportonit Shqip apo Serbisht nga... Jo, unë kom shku si gazetar shqiptar atje. Rilindja ka qenë akreditume si gazet e vetme në gjuhën Shqipe një Jugoslavi. Ky ka pas tretmanin edhe të qeveria Gjermane, do thotë me këtë prerogativë unë jam akreditu atje, edhe deshta themat e të ndërlidhim si gazetar shqiptar, për herë të parë që shkohet atje, ka qenë një vëmendje shumë e madhe. Pikrisht e gazeta Rilindja, sepse shqiptarët Kosova ishin qendrë vëmendjes aso kohë, veçmës edhe të politikës edhe të diplomacisë gjermane. Ishte një kohë kur lufta ftaftisht atje, por ishte edhe një faktor tjetër në gjithë këtë, se të mas Titos, çka do të ndodhte me Jugosllavinë. Si shikohesh problemi Kosovës në vitet e para që ju ishit atje dhe të më pastajme në Gjermani? Kosova ishte një fokus të diplomacisë botënore, do të thotë, sepse kanë qenë faktori gjeopolitik i cili atë determinonte si një çështje shumë të rëndësishme dhe ne kemi aso kohë 2-3 libra shumë të rëndësishme të autorëve gjermanë, ka qenë Rymi, ka qenë Viktor Majeri e tjerë, veçmës cilët i kanë kushtu vëmendje shumë të madhe edhe në Frankfurter Allgemeine Zeitung Die Welt, po dhe me libra të veçanta, veçmës libri i Jugoslavia pa Titon, Jugoslavia në anë Tito, cilë zë shumë interesim atje, sepse ai tha në mënyrë decisive autori, se Titoja do të vdesë, mas Titos nuk do të ketë ma Tito në Jugoslavi. Kjo do të shkaktoj një rishë shurtim apo një qërregullim në mes dy superfuqive. Edhe ajo që kriza arshme do tjetë Kosova, do tjetë për dy arsye. E para ishte se me kushtetutën e 74-s, Kosova ishte pjesë e federatës, po të njëjtën kohë ishte dhe dualizmi se ishte edhe në përbërje të Serbisë, ani pse faktikisht nuk ishte kurrë me Serbinë. Po ajo ishte se nuk ishte tretmanin e Republikës. Edhe në 68-shën kërkesa për Kosovën Republikë. Kemi demonstratat e para, edhe ato bëhen një honë. Bëhen një honë edhe në përëndim, edhe përëndimi sa kumë qenë në Gjermani, në gjitha nivellet. Shtetë e Gjermani normalisht se ka përset Rilindjen, si çdo gazetë tjetër të akreditume, edhe ajo vazhdimisht në kuadër të raporteve që i ka bëhen, edhe Rilindjen e ka përfshirë mendimet e Rilindjes, kumë qenë në aty, por ka qenë edhe një gjatë tjetër. Unë kumë qenë i pari, intelektuale të shqiptarë e kreditum. Edhe kom qenë, si të themi, këshiltari shumë fondacione dhe asociacione atje. Edhe lirisht mund të thuhet se edhe kancelari atërshëm Helmut Schmidti, po edhe personalitet e tjerë politikës gjermane, Vesma Strausi, cili kishte fillu aso kohën një iniciativë për Shqipërinë, kanë këshillu për shumë qashtë, veçmas... I keni takuar personalisht? Po, jemi taku personalisht, veçmas se Gjermania ka i kushton vëmendit veçantë shtypit huj, do të thotë. Gazetarët e huj atje kanë një tretman ma të favorshëm se sa diplomatet. Unë kom pas bisit me 4 kancelarë prej 6 se i ka pas Gjermania dhe atërë, do të thotë. Kom pas intervist me Willy Brandtin, i cili nuk ishte kancelarë atërë, por kom bo besed me të, sa ishte interesuar veçmas për qashtet e veçqeverisës dhe si të shkoj Jugoslavia në konceptin ekonomik. Kom pas intervjis me kancelarin Helmut Schmidt, me rasin e vizitës që boni Titos vitin 76, a e zgjodhi që të japë intervjis shtypit Jugoslavë, zgjodhi Rilindjen, do më dhënë kom pas një besed 4 orë me të.
Kam pas më ndi bised edhe me Helmut Kohlin, i cili u bo kancelar deri të shredyri, dhe dhëtë për i këtë në të katëre. Po pra një e Shqipëris socialiste në atë kohë, ishte prezente në Gjermani? Shqipëria ka qenë, ju e dini, ka qenë një vend që nuk ka pas diplomat në përëndim, për mduket me sa di vetë në Belgjikë, në Francë edhe në Austri. Edhe në Itali, po? Po, për këtë në alë, po flasë për Europën qëndërore. Por edhe një më shumë kufizum diplomatve, nuk ka qenë përfasu me fare në Gjermani dhe në pjesën evropiane. Kështu që kanë pas shumë pak njihoni për Shqipnin. Në realitet, në këto bisedet që zhvilloshin kështu, normal, si kur frijet qashtja shqiptare aty, dhe Gjermonët kanë shiku qashtën shqiptare, në një thëllësi historike në adim prej fjallorit von Harfit, me 1496, i pare që ka bo, Hani, Ksylanderi, dheri të Viktor Majeri, dhe albanologjia pikisht, o zhvillu mi studiu si Gjermon. Do thot, aty një ka interesu Shqipëria. Shpesh, o në bisedu, por Shqipënia ka qenë jashtë lojës, si mund themi. Shqipënia ka qenë anatemume, si një vend i mbyllun, një vend stalinist. Po shumë interesant, për shumë, kur kom bisedu me Shtrausin atër që u hapë iniciativa për që të vijë në Shqipëri, a i ka pas një simpati për Shqipënin, edhe a i ka pas një qëndrim politik se Shqipëria mas daljes për i paktit Varshavës. A i vlerëson të atë qëndrim Shqipërisë, se thot e largoj bashkimin sotit. Qëndrim pozitiv për daljen që ka shprej edhe kancelari Shmit, kur intervjisja dhe shprelindin, e vlerëson të shumë daljen e Shqipënisë për i paktit Varshavës. Me gjithë Shqipëria ishte pranishme në München, me një katedër goxha potente, cila edhe sot e kësaj dite ka peshë për studimet albanologjike. E drejton të zoti Martin Camaj. Keni pasur kontakte dhe të qëfar nivelli ishin kontakte tuaja me këtë katedër? Në Gjermani kanë qenë dy katedra dhe dy qendrat themit albanologjike. Ashtë rrujt një në Gjermanin e Honeckerit atje që është rrujt demokratike, ka qenë Fidleri, ka qenë dytër përkëthys që kanë bu punë të mirë me ta kom pas kontakte, edhe ka qenë një katedrë e gjohë Shqipe, ka qenë Bonn, por ka qenë edhe në München, Zydosef Evropa Institut, në kodrë të në ka qenë edhe një sektor për gjohë Shqipe, cilin e ka odheqë Martin Camaj, ty ka qenë me Martinin kom pas kontakte, kemi bisedu, kështu që e ka bo një punë bukur mirë në këtë drejtim, por ka qenë hendikepum në kuptimin se nuk ka pas kur farë kontakte me Shqipërinë. Martini kishte një shqetësim të madh, një brengë, se nuk arrinte që të komunikonte kulturalisht me Shqipërinë. Ju lëvizni të kollaj dhe në Republikën Demokratike Gjermane në atë kohë? Dyherë në vjetë shkojshim. Ata Fidleri edhe ata kanë qenë shumat të hapun, kanë pas literaturë të Shqipërisë, sepse kanë pas marrëdhënie të mira ideologjike me Shqipërinë, dhe duket se një pjesë të asaj literature bartë edhe në prendim. S'po ku di në bibliotekën e Bonit, ku ka qenë katedra, ka qenë Knobloh, një albanologin njoftun, a i kështë literaturë të mirë që e mërte prej Fidlerit, prej Republikës Demokratike. Kjo ka qenë i vetëmi shkëmbim që bohaj me dy Gjermanive. Këthemi pak në pjesën që është shumë interesante për ju, që është pjesë e studimeve. Fryt i punës suaj, i inisiativës tuaj, ishin studimet që bëtë për Kongresin e Berlinit, po dhe materialet e Kongresit Berlinit me çështjen shqiptare. Si u futët në botën e studimeve? Them drejtën, ajo ka qenë një shkas ishte shënimi 100 vjetorit lidhë shqiptare të Prizrenit që duhet mahej në Prishtinë atërë. Edhe në mes Kosovës e Shqipëris atërë egzistante një bashkëpunimi mirë kulturor dhe arsimor, dhe thotë dhe në Universitetin i Tiranës dhe Universitetin i Prishtinës shkëmbenin në kuadra, edhe ishte vendos që të shenohet edhe 100 vjetori i lidhës shqiptare të Prizrenit me 1978. Para prakisht, do të thotë, një vjetë për parë, redaksia më caktoj një detyrë që të shkruj një felton rrëth
Kongresit Berlinit dhe Shqiptarve, në aso kohë, do thot gazetareske, shtë ajo një interesim. Dhe adresa vetme ishte arkivi politik i Ministrisë Punëve të Jashtme, që për fat ishte në Bonn. Aty ishen gjitha dokumentet e Kongresit Berlinit, po dhe të krizis lindore. Do thonë, diku një 500.000 dokumenta, por në mes aty një 50.000 që ishin krizin lindore e tutje, një 10.000 për qashtën shqiptare. Po edhe unë aty u futa me pretendimin që të shkruaj një felton. Po kur hyn aty, të thot, edhe pash se si është problematika aty në materialeve, pa para nga asnjë hulumtues shqiptar për aty. Edhe më lindi kurreshtja shumë, e shkruaj feltonin, e i gjoj interesim shumë në Kosovë, po edhe në Shqipëri. Edhe me që unë atërë kësha kryi studimet posë universitarët në katedrën e historisë në Prishtinë, profesor Ali Hadri dhe Aleks Buda, që atë një pushimit në Prishtinë, kështu më kërkun, takohën me ta dhe u informun, dhe më dhanë propozimin që a mund të shkoj ma të tjenë hlumtimin dhe t'ju jep një informacion për këto dokumente. Unë ju tregova, ata u të ndrejtën me të në shumë knaqën, sa do që profesor Buda kishte një honi pak më të madhë se sa profesor Ali Hadri, sepse kishte përnë dokumentat e Vienës. Dhe kështu që meti prej tyne, që ta marrë se temë magistraturës, lidhë shqiptarën dokumentat Gjermanë. Dhe prej një filtoni të shkohet ma të tje. Dhe kështu e mora, unë më në vitit e kreva temën, magistrova, u botu në Prishtinë, dhe aja më ndaj zhoj prap interesim. Kishit të reçens për këtë? Po, edhe të ndrejten edhe shka ndohë dhe diçka tjetër shumë e dobishme se në pragë të kremtimit të 100 vjetorit të lidhë shqiptarët për Drenit, unë i dërgova me kërkoj Instituti Historisë Kosovës, po edhe Qeveria Kosovës, ishte pa e zitë nushi atër në nënkretari Qeverisë, që të kem dokument, sa ma shumë dokumenta nga Kongresi Originalë. Unë ja uqova 500 dokumenta edhe u morën veshë që ti tërgohën edhe profesor Aleks Buda që të shrezohën. Ato u fotokopion dhe ndërgohën. Profesor Buda më patë falemdru edhe më patë thanë që një pjesë të në shrezohën dhe këtu që është bo libri për lidhën shqiptarë. Kështu ka qenë interesimi. Më ndaj u futa ma të tje në atë problematikë. Trajtova 1.400 sa dokumenta. Për këthimin e bërnit vetë ndërkohë? Por, një pjesë të madhe dokumenta, këto librin që a dalë për shumë, Kongresi Berlinit, aja është marë prej Reichstagut. Reichstagu Gjermane ka butu më rrasë një 100 vjetorit, edhe ata e butu, për herë parë ka ndalë me dokumentat në dy gjuhët, do të të në frëngjisht, si është majtë Kongresi, edhe në Gjermanisht si paralel. Ata i përkëthimin e kombohën në gjuhën Shqipë, edhe këtu i kom prezentu për herë parë dokumentat komplet, natyrisht edhe me një studim timin. Kështë nga kontributet më të mdhaja që është bërë për qështë. Edhe aty është për herë të parë vinë në gjuhën Shqipe, dhe thëtë, sepse dokumentat e Kongresit Berlinit janë cungu, limitu, falsifiku, vesmës prej historiografi serbe. Beogradi atë e ka pasi një koncept caktum, janë dy tërë historian të kohës, është Hagi Vasilevi, Gopçeviqi e tjertë, cilë kanë bënë mashtrimi shumë të mëdha në librat e tyne, kanë manipulu, kanë mashtru, kanë qitë edhe atë që Bismarku ka thonë që shqiptartja në koncept geografika nuk ekziston, do të thotë ajo mandej është spekulu, disa gjëra të tjera, po ajo është kështë më rëndësishme, do të thotë në këto dokumente që unë i kom marrë, që janë edhe në këtë librin tim Kongresi Berlinit, po dhe të tjera që kanë mbetë ende të pabotume, për fatë keqë, sepse as Akademia Shkencave të Kosovës ashtë Shqipërisë nuk ka të regunë në interesim që ato të merën edhe të përpunohën. Do të thotë, unë kom... Ju i keni vetëm të përkësyrë. I kom gjithën të fotokopjumë aty dhe presin që normal se ato nuk do t'ja japë në kështu anë blok asë njënës për akademi, po që se nuk merën prezesit edhe përpunimit të në Kongresit Berlinit. I kom thonë aty dhe janë një dosje veçantë. Jënë dërgu 124 letra prej shqiptarve, fraqatave, të nërshme, aty. Edhe aty e në zyrëta eshtë gjitha të registrume. Po është ka është ma interesante, që kujtoj aty është problemi se ka hasë sharra në gosht në Akademinë Shqipërisë dhe këtu, sepse janë 4 letrat e delegacionit shqiptarë, atë aso kohë e Abdel Frashit dhe Mehmet Ali Vrionit, cilet kanë ardhë një vjetë ma vonë, në 4
qendrat evropiane me detyrë që të dorëzohen nga një memorandum. Ato është një memorandum në katër faqe, bili ai i Gjermanisë dallon prej Italisë, sepse bili aty thotë se nuk na intereson Kosova. Natyrisht sepse është më shumë një problem diplomatik se ka qenë në 1979-shja kur dhe kjo është shkruar nga pala shqiptare. Është shkruar prej Avdylit. Aty edhe thot na intereson vetë çështja e Janinës. Natyrisht ajo mund të interpretohet sepse ka qenë ndaj hapur çështja e Janinës, është një artikull i 13 që e lën të hapur bisedimet. Andrashi ka qenë ministri i jashtëm i Austro-Hungarisë, thot një pjesë të madhe të letrave që janë dërguar Kongresit të Berlinit, konsultoni kanë shkruar, kanë dirigjuar, që ka shumë vërtet aty. Thot na kemi dirigjuar interesat tona nëpërmjet letrave të caktuara. Që ka shumë vërtet, sepse kur merret për shembull një shembull letra e Shkodrës, që është që Paxfieldit, i ka 400 në sarë në shkrimi, me do me hyre, supozohet që 99% të aty në njëzve nuk kanë ditë shkrim ledzim. A është i shkru me në franqisht, një do më dhe ka shkru dikush, dhe me nësë që ka shkru i peni kë konzulli që ka shkru. Jetën gjak i dhe me një letër prej Kosovës, me 200 në sarë në shkrimi, kërësisht në alfabet. Ju mendoni që po, është një, janë të manipuluar mendimet e gjitha gjasat që janë qëllimit Austro-Hungarisë të bartën e nëpërmes kjo. Nuk është kurrë e jashtëzakonshme kjo, po është qëllimi që historiografia jonë s'paku ti thot këto, sepse na jemi mësuar me një diskurs patetik, folklorik, tjera, tjera. Edhe duhet të zbresim, se për shumë është edhe problemi i letrës Abedin Dinos, i cili ka qenë antar i kryesisë se lidhe shqiptarët për zërinët, më ndërë shbo që atë kohës e krizës Janinës, minister i ashtemi i përëndërisë Osmane. A i ka dy letra që i mashtronë shqiptarët është. Edhe ato duhet të qitet për shumë, sepse ne për Abedin Dinon kemi një pamje tjetër në historiografinë tonë. Qërë të gëtë? Ndërkohë që ato letra në zërë ndishka tjetër. Këtu pra është problemi këtë në dokumentarë. Jeni vërtet një personaj me shumë dimensione. Por interesant ka qenë e qasja juaj me Rilindje në fillim, sepse me logën e Rilindjes, juve njeni që herët si krijues. Tregime, poezi, filloni pastaj me romanin, që është gjini korale. Ka qenë vokacioni juaj parë, vokacion letrar, pastaj kaluat të kë gazetaria? Po, fillim e shtonë të ndajtën kam fillu me poezi, si gjdo i ri. Mëndim kam kalu të tërgimi, edhe ma vonë të romani. Kështu është ajo esunia e kësaj. Kam jo marrë dhe me dramë, dhe thot i kam edhe një tri dramë. Edhe për një prali Pashtë Pelenën, është një Dina Sauri, edhe shënimit e Gjeni Kulkazazi që është dramatizu për i romanit. Këtu po, mendoj se në dramë jam periferik, kështu që në dramën nuk e konsideroj diçka. Nga i keni pasur ndikimet në letërsi? Më shumë. Në të ndrejtën e... Anton Pashkun, apo? Ndikimet në letërsi kanë qenë tila në atë kohë, sepse Jugoslavia ka qenë një vend i hapën. Ne kemi pas një pepërsi të madhe, se nuk e kemi pas metodën e realizmi socialist, qëfar ka pas Shqipëria, dhe të dhe ajo, është një ndikje për i ma. Të ne ka qenë letërsia lirë. Të ne është ndiku dy anshëm të kryusët në Kosovë. Ne përmes gjuhën se bëkëratët, cili ne kemi pas kështë gjuhë të parë, edhe ka qenë si duket shumë pozitive atë për emancipimin tonë, po edhe gjuhët botënore. Në Jugoslavi, për shembull, kanë ardhur gjitha botimet e bashkohore, bashkohore, vepra më të rëndësishme, jo vetëm të letërsisë, po edhe të filozofisë e tjere. Dhe natyrisht na kemi njoft autorët kështu nga dora e parë, jenë përkëthy aty. Me librin e të mallkuarve, prapë vdekja, nata e shekujve, ju merrni çmime shumë të rëndësishme në Kosovë. Megjithatë, duket realisht që është ky plan i ekzistencial në të gjitha librat tuaj. Unë duhet të pyesja diçka. Ke pjesa ekzistenciale e letërsisë. A ka një lloj fataliteti edhe për Kosovën vet? Mënyrën se si Kosova po përballesh. Po shikoni se letërsia është një hapsin shumë e gjerë, shumë imaginative ku natyrisht aspektet e historisë, aspektet e tragjike dhe aspektet ato cilat ka kalu populli jonë, nuk mund të jenë në indiferent ndaj aty. Në të thotë, ka ndohë historikisht për shambull, të azonë prej krizis lindore të tje, kemi 3-4 genocide,
i kemi një, një shkatrim të bërthamës, jo vetë mbetnike, po dhe shpirtnore, kulturore, vesë mas mas atëtëne që i hapi kriza lindore, lindja shteteve tjera, të reja në Balkan. Ishin shqiptarët ata që ishin në dy tri dimenzione ma të rrezikumt, dimenzionin fetar mas pari, sepse kishim tri feje. Mes shqiptarëve, na kemi lufta vllavëruese që kemi. Prej Moresat, jemi 1822-30, te manastiri, te edhe detit Kosovë, edhe ma të tje kanë vazhdu mi baza fetare. Na do të ademi ato, dhe dilirë ti. Gjërat të cilat ne i mohojmë. Ne ato cilat, këto kanë ndiku të une, për shumë, dhe të zdo krius ndikojnë. Edhe në momentet caktume, fitohet për shtypja një fatalitetit. Por unë mund të them si është një qashtje e egzistencializmit aty, ma shumë edhe që i ka dhe të Sartre e të tjertë, se me gjithë atë popujt, cilët janë në një kufi që të të njimëve, popujt cilëve historia një farë njëre i ngarkon me polifonit, besimeve, me të pushtimeve, dhe më zëshmërisht në ndeshen me kriza tarshme, identitare, edhe me kriza cilët i cenojnë edhe egzistencën e të një dhejtë i genocidit. Kjo për mu ka qenë shqetësim për shamull. Qëfar i frymëzoj për figurën e John Nicole po, Kazazit? Po pikisht ajo që e thashtë dhe pak me parë, egzistenca edhe të qenit në një konfrontim qytetnimeve dhe të geopolitikës dhe geostrategjisë. Shënimet e John Nicole Kazazit e ka dhe dimensionin normal, shtetet me një personazh historik, por që futët një vorbul të caktum të njarëve, që ishte mortaje tjera, po e ka përëndimi im ka qenë kërësorë që të regot që shqiptartë ka një kulturë të lashtë përëndimore, i takojnë që të trimit përëndimore. Në librin tuaj, kjo metaforë, për cilët dhe me një simbolik, po dhe me një realitet, sepse Shqipëria në atë kohë, vërtet është goditur jashtëzakonisht nga mortaja. Por ju duke jo bashkangjitur dhe këto shtrezimet e tjera, edhe simbolikën dhe metaforën, e keni bërë këtë simbolik të librit që jo vetëm të mbjetoj, po të marri dhe kontekste të reja tani. Një pyetje që ne shteruam pak, por që besoj do duheshin dy emisione për ta sqaruar, është ajo e punës suaj shumë të madhe që keni bërë me historinë e Kosovës. Çfarë metodologji e keni ndjekur për historinë e Kosovës, nga antikiteti deri në ditët tona? Po të them drejtën tash ju e dini, po edhe na gjithë e dimë se bota shqiptare edhe nga vitet e 70 edhe këto i është në nështru një tranzicioni, do të thotë. Vesë më zna në Kosovë kemi pas një problem drejtë për drejtë, se mas Titos është ditë që do të rënohen konsolacionet që i kryoja, do të thotë pozita e barabart në federat. Hegemonizmi serbomad me memorandumet e njoftuna, që ishta i akademisë skrenca të serbe të Qosiqit, paralemër i këte dhe intelektualit të Kosovës, u sfidu në shumë ashpër me këte. Duhet t'i jepi një përgjigje intelektuale dhe gjithë kësaj, dhe politike. Dhe kjo, të mos dëshmenisht, shkrimtartë, rrëthë shëqatë shkrimtore, po dhe institucionëve tjera, si ishë natër dhe Akademia Shkencave, Universiteti, Institut Elbën e Gjek, Institut Historisë, i këthejnë në një të qujnë frontë përbashkë të kundërvenjës asaj politike dhe të dëshmive që do të jepen botës, sepse ne jemi pjesë një civilizimi përëndimor, kemi identitetin tonë kulturor historik. Êshtë e mundur, Jusuf, që një personazh si ju, me bagazhin, me mundësit, me kohën, sepse armiku me i madhë juaj besoj është kohë, përshka këtë një njëri që meret me gjëra ka shkorale, ka nevoj për dy fishin e kohës përënda një dite, të përbali një gjë ka shtë madhë sa që është historia e Kosovës i vetëm. Po, thashtë intelektualet vindis o situata kur duhet marrin përgjësi. Dhe unë jam njeni për e ati berezit që i takoj që të marri përgjësi. Të unë ka qenë edhe një
rrethon më lehtësuese sepse kam qenë si korrespondent jashtë një përvojë diplomatike, një përvojë politike shumë e madhe, do thotë i kam njoftë të përvijime, burime dhe tjera, dhe lidhje që kanë lutur rëndësi. Kështu ka qenë, do thotë, edhe angazhimi politik i cili joni u bë pas rënimit të autonomisë në 23 mars vitit 1989. Do thotë aty përfundoi. Ajo përjetu si një ripushtim i Kosovës nga Serbia, do thotë, sepse u bë një puç edhe kushtetues, po u bë ushtarak ndaj Federatës Jugoslave. A mund të themi që lëvizja e rezistencës Kosovës ka nisur nga vendet e Perëndimit? Po, mund thuhet, edhe kështu mund thuhet për dy arsye. E para sepse gjithë ajo përmbysje që pritet bëhej për alternativë për ne kishte vetëm Perëndimin, demokracinë. Dhe natyrisht se gjithë ajo viteve 70-80, si thashë në fillim, emancipimi jon ka qenë drejt lirisë, demokracisë dhe botës perëndimore, do të tikthejmë qytetërimit perëndimor. Na vetë kemi qenë përgatitur, Jugosllavia me vetë qeverisjen me ato ka qenë jashtë a kornizave të regjimeve totalitare staliniste. Ju ka dashur vetëm pak të ka përcej, por atë pengoi Miloševiqi me kurcin e tit njoftën që e kthej hegemonitin. A ishin pak marxist-leniniste grupet e para të rezistencës së Kosovës? Shikot, ashtë unë mendoj se rezistenca në Kosovë duhet dalot në dy forma. Rezistenca par është një rezistencë që është bo institucionale edhe e përhap intelektuale. Do të thotë, ajo ka qenë me kërkesën për Kosovën Republikë, për avancimin në federatë. Kjo ka qenë. Edhe na kemi ditë që vetëm kjo neve na garanton që Jugoslavia, kur të të shpërbet, ta kemi mundësinë që ta fitojmë drejtën e vetëvendosjes. Këtu ka qenë koncepcion. Në këtë kartë ka luajtur edhe Perëndimi. Perëndimi ka qenë motivuesi drejt për drejt i aty në zhvillimeve, në kontaktet, shtypi perëndimor, diplomat perëndimor, mund të themi se kanë qenë mbështetësin tonë më të mëdhej. Ka qenë edhe lëvizja ilegale, e cila po ashtu nga vitet 60-a, 70-a, vesmës në përëndim, ka pas një koncept tjetër. Ata kanë kërku ideologji, do të thotë, ata kanë qenë të prirun që në rrethanat e qërgullimit të Jugosllavisë, Kosova të bashkohet në Shqipërinë komuniste. Kanë qenë koncept ideologjik. Sa ndihmonte Shqipëria komuniste këtë lloj lëvizje? Shqipëria edhe komuniste, po edhe e tranzicionit, me gjithatë ka pas një koncept qartë. Shqiptarët duhet të luftojnë për barazi, të fitojnë sa ma shumë, dhe veshma dhe dhe që edhe Enver Hoxha ma shumë, Enver Hoxha në vitin të 81, po edhe në përgjithësi në nomenklatura e Shqipërisë, thotë që përkrahet Kosova Republikë. Për herë të parë ata nuk e përkrahen konceptin ideologjik që kishin grupe të shkapërderdhëna që Tirana i dirigjonte veshmës në Perëndim e tjera. Dhe më thonë, unë mendoj se edhe si historian, po edhe si njëri që ka marrë pjesë në ato, Shqipëria, nëse spaku nuk e ka nimu drejt për drejt, po nuk e ka pengu, e ka mbështet këtë kurs, do të forma. Ndërsa, mas rramjes regjimit, këto, tranzicionit, Shqipëria, me gjithatë, ka qenë nanën e Kosovës. Qëfar do të dëshiroje të bëje më shumë kohën tonë? Unë mendoj se të përmbushet ideali që shqiptarët jenë bashkum kulturalisht, shpirtnisht dhe politikisht. Faleminderit. Faleminderit dhe juve.